Kryeministri i Qendrës së Djathtë të Rumanisë, Ludovic Orban, duke se të mbetet në pushtet pas një rezultati të ngushtë në zgjedhjet e së dielës, karakterizuar nga një pjesëmarrje e ulët për shkak të pandemisë. Sipas sondazheve, Partia Liberale Orban fiton 29% të votave, prapa Partia Social-Demokrate të qendrës së majtë që siguroi 30.5%, por Orban pritet të formojë një qeveri pasi siguron shumicën së bashku me Partinë Liberale USR Plus, e cila pritet të fitojë 16%. Duke vlerësuar të gjitha përqindjet e sondazheve, mund të thuhet se Partia Liberale i fiton këtë zgjedhje. Por rivali Orban e sheh rezultatin ndryshe. Në këto momente, sipas exit poll-eve, Partia Social-Demokrate ka avantazh, po ashtu duhet të marrin parasysh dhe votat e imigrantëve. Kryeministri Orban nga viti i shkuar ka udhëhequr një qeveri të pakicës. Popullariteti i tij ka rënë për shkak të pandemisë COVID-19, e cila ka dëmtuar rëndë edhe ekonominë. Virusi ka vrarë më shumë se 12.000 qytetarë rumun. Nga ana tjetër, lideri social-demokrat pretendon se rumunët kanë treguar se kanë nevojë për një ndryshim. Sidoqoftë, partia e tij duket se do të duhet të luftojë për të gjetur aleat të koalicionit. Liberalët e Orban, mbështetur dhe nga presidenti Ioannis, i cili duhet të mirojë kryeministrin, mbeten favorit për të rënë dakord me një koalicion. Për i vitesh, Rumania është rënditur nga trezirat politike dhe shoqërore dhe shpresohet se këto zgjedhje do të rikthejnë stabilitetin.